Ju përshëndesim me shumë dashuri për t'ju njohur dhe me parashikimin për shenjën e Virgjë Rishës përkatësisht me horoskopin e vitit 2023, në fakt për t'ju njohur me parashikimin zodiakal, astronomik dhe astrologjik nga astrolog të huaj, të cilët do mund që të japin një përshkrim dhe një rezume të përgjithshëm në gjitha sferat e jetës, përkatësisht për shenjën e Virgjë Rishës dhe është për të mos u humbur, mjafton të na ndiqni në këtë video të Publialb. Faktikisht ne do ta nisim përsëri me dashurinë dhe me ndjenjat ku do t'i kenë dhe fokusin kryesor në lidhje me zhvillimet e tjera astrologjike për shkak të ndryshimeve që do të ketë dhe do të hyjë në kohën e transformimit të metamorfozës. Këtë vit do duhet të mësoni aftësinë dhe proulësinë dhe pritjes. Nga ana tjetër, me këmbgulësi do mund të shpërblehen me një romans më të gjatë në dimër. Në lidhje me marrëdhëniet e gjata do mund që të keni një marrëdhënie që mund të tronditet shumë seriozisht. Por nëse të dy nuk kujdeseni për ndjenjat tuaja, do të ketë një punë me më shumë komunikim sepse do duhet që njëri prej jush të jetë në kërkim të mirëkuptimit dhe dëgjuesi aktiv është jashtë marrëdhënies. Në marrëdhëniet që kanë qenë në krizë për një kohë të gjatë, viti i ri 2023 mund të jetë koha vendimtare, por përsëri për këtë shenjë do duhet të komentojmë të punën sepse është një element e rëndësishëm. Viti i ri do mund të sjellë shumë sfida të reja dhe jo vetëm në ndjenja, por dhe në punë. Do të ketë ndryshime të cilat dhe nga të cilat do të jenë të prekshme plotësisht. Disa luan do mund të kenë të lumtur veten e tyre me virgjëreshën sepse në fakt do mund që të kenë një zvarritje të kontratave dhe disa të tjerë do mund që të jenë ortekër shumë të mirë me virgjëreshën. Në fakt është një qasje e rëndësishme për t'u pregatitur në lidhje me fatin. Nëse jeni parandalues dhe keni një mendje me alternativa apo dhe me një ide, fati do t'hapi rrugën drejt mundësive të reja. Pritet ndryshime në fillim të pranverës dhe për të lindurit në dekadën e dytë vitit 2023, do të jetë një vazhdimsi e aktiviteteve aktuale me këta njerëz me së paku të cilët do të vijnë re me variatetet të cilat do mund të jenë në rrethin e tyre dhe mjedisin profesional të punës. Financat që vinë si rjedhoj nga puna. Sa u takon financave viti i ri 2023 për virgjëreshën do mund të jetë i favorshëm le të themi për të gjitha llojet e investimeve në pasuri të paluajtshme. Nëse planifikoni të ndërtoni një shtëpi, të hapni një dyqan apo dhe të blini një apartament, ja vlen të filloni aktivitetet tuaja vetëm nga vjeshta. Vlen të shfrytëzohet 6 muajori i parë i vitit për aktivitete përgatitore. Muajt shtator dhe tetor do të jetë një kohë perfekte dhe pothuajse në të gjitha transaksionet financiare. Në lidhje me shëndetin që është tepër i rëndësishëm për gjithë shenjat, por dhe për virgjëreshën, duhet të kujdeseni për shpinën dhe për sytë. Ata të cilët kryejnë punë në zyrë dhe të shpesht me përfaqësuesit e tjerë të kësaj shenje do mund të projetojnë dhimbje në pjesën e poshtme të shtyllës së tyre kurrizore. Ndaj duhet të jepni më shumë prioritet dhe kujdes shëndetit tuaj. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe.